Очигледна е тенденцијата на судијата Софија Лаличич. Чартази ши е тенденца адјукаце Софија Лаличич. Nuk e di për cilat arsye për ky nuk është dënimi i parë për mua nga ana e gjykatës disa herë dhe më dënon me dënime të larta, me arsyetime që janë kundër ligjit dhe jo etike. Nëse e shihni me vëmendje në arsyetimin e vendimit, thuhet se për shkak të një postimi në Facebook e jep dënimin. E pamundur është të më vendoset dënim prej 2000 eurove kur në ligj është shumë e qartë e shkruar se nuk mundet më shumë se 1200 euro.